pas në ngalimi tek policia, projekti për transformimin e kodrës së sherretëve është projekti më i madh në komunën e Ferizajt, për të cilin tashmë punimet janë konkrete. Drejtori urbanizmit Arber Bytyçi ka treguar se parku në këtë zonë shtrihet në atë formë ku qyteti i Ferizajt shihet 360 shkollë. Ky projekt komunës do t'i kushtojë rreth 2 milion euro. Pas projektit në ngalimit të stacionit policor, projekti kodrës sherretëve është projekti më i madh la komunën e Ferizajt që në këto momente është duke u realizuar. Bëhet fjalë për një projekt që kushton afër 2 milion euro. Në kuadër të këtij projekti janë të paraqitur përzimi i sipërfaqe 20 hektarë sipërfaqe, përzim pasi një pjesë është pëzuar momentalisht dhe nuk ka nevojë dhe do ta ruaj në atë pjesë të pëzimit që e ka kodra shërbeve, ndërsa pjesën tjetër do ta pëzojm komplet. Në kuadër të këtij projekti ku ashtu është i paraqitur edhe shtigjet e ecjes me shtegun kryesor apo siç i themi ne pika e vlojtimit ku në 360 shkollë dhe të shijet të qyteti i Ferizajt. Është njerë ndër më projektet unike që është realizuar në komunën e Ferizajt që nga pas lukta. Unë po besoj me finalizimin e këti projekt që si me kemi në fundin e vitit të ashëm të përfundojmë komplet, të tjetë projekti më i veçan që është realizuar ndë njëherë në komunën e Ferizajt pas në kalimeve që e më bërë nga këtë qytet. Përveç pikës vrojtuese ashtu quajtur nga projektuesit, ky park do të ketë edhe hapësira sportive e rekreative. Pika kryesore, thashtë edhe më herët, është pika e vrojtimi, shtegu kryesor i ecjes, i përbërë i lidhën me dikon mbi 5 km shtigjet e ecjes tjera që janë të paraqitur në kuadër të këtij projekti. Pashtu kemi, do të ketë parkingje në disa pjesë të këtij parku ku qytetarët do të mund të vinë edhe me veturat, të lënë veturat e tyre dhe të vizitojnë pjesët e parku. Gjithashtu në pikën kryesore është paraqitur që të ketë edhe hapësira rekreative sportive, dhe të ketë edhe fusha sportive, ndërsa veçantinë e këtij parku pashtu i ashtojnë edhe pjesa e pyllëzimit ku ka një numër të ndryshëm të llojeve të drojeve që janë të paraqitur të mbillen në këtë hapësirë të parkut. Hapësira totale është 30 hektar e komplet parkut dhe me këtë projekt trajtohet e gjithë kjo hapësirë edhe cilat do të ndryshojë përfundimisht këtë zonë do të bëjnë ndër pikat identitare të qytetit të Ferizajt. Aktualisht punimet janë realizuar mbi 30%.